është i dizajnuar për ta mbrojtur vetveten. Dhe këtu rrethana ne kemi mekanizmat, domethënë inhibues dhe mekanizmat nxitës. Në mekanizmat nxitës aktualisht e kemi stresin. Domethënë situata në të cilën njeriu ndjen rrezik ai reagon përmes stresit. Dhe sigurisht stresi na shërben për të mbrojtur. Mirë po, stresi në nivel të prolongum shkakton probleme. Dhe si të tilla pastaj prindin edhe probleme të cilat afektojnë shëndetin mendor, jo vetëm shëndetin fizik. Mirë po, në njëjtën kohë ne kemi edhe ankthin se ne po ndjehemi të pasigurt. Dhe kur këto të dyja po bëhen bashkë, pastaj neve po na ndikojnë që na me të vërtetë të jemi të afektuar në aspektin që psikologjikisht funksionojmë dhe mirë po më së shumti janë të prekura kategoritë të cilat kanë histori të vështirësive ose të problemeve me ankthin dhe ato sigurisht që pastaj po agravohen, po shpërsohen. Shumë prej tyre për shkak në ankthet të caktuara, siç është ankthi shëndetësor, tash janë vazhdimisht të preokupuar nëse unë e kam problemin. Nëse unë jam infektuar me koronavirus, nëse unë kam infektuar familjen time ose çdo simptom që ndjen ja atribuon probleme, gjatë që kjo nuk ka sigurisht sens. Në anën tjetër kemi një problem tjetër ku personat kanë vese të cilat vazhdimisht pastrohen. Dhe tani ne jemi duke u pastruar vazhdimisht, mirë po, në rrethana të tilla ata e bëjnë edhe 100 herë më tepër, edhe më shumë se normale. Dhe kjo e vështirëson akoma më tutje punën e tyre, që do thotë me shpresojmë që të mos jetë shumë e gjatë, mirë po me kalimin e koronavirusit, atë ne do të ballafaqohemi me situata të tjera të cilat vijnë si pasojë e mungesës e menaxhimit adekuat të stresit të çndruarit në ambientin shtëpiak, e që këto persona janë më të marginalizuara.